Mendohet që mbas djegjes së makinës në grud, vrasit me pages, mund të kenë kaluar kufirin për në Maltëzi. Edhe ky është një informacion i fundit që vjen sot nga ana e policisë së shtetit, por ka të dyshuar. Ka të dyshuar dhe policia po ecën në rrugë të mbarë, mendoj, për të zbardhur këtë ngjarje, sepse është një sfidë shumë e madhe dhe e kanë detyrim për atë qytet që kjo ngjarje të zbardhet për parandaluar ngjarje të tjera më të rënda. Po profesor, tani kush ka qenë objektivi? Licia apo Bushati nga informacioni që ke, ndjes? Më fal, sepse mbas kësaj ngjarje, mendoj se do hapet një sagë re e përplasjeve dhe vrasjeve qytet në Shkodër. E kuptoj, objektivi profesor. Kush dyshohet këtë qënë? Licia apo Bushati, se dhe Bushati u kërcënua, pak javë më parë? Atere nga fluksi dhe nga pozicionimi të shtënave, sigurisht që është njëstruar fillimisht drejtusi automjetit, dhe pastaj në ndryshimin e këndeve për shkak të shpejtësisë makinave të ndryshme, frenime dhe akselerime, janë marë pluma dhe nga ana e pasagjerit. Por ka dhe të shtona në gjamin e mbrapëm të makines, pra në pjesën e mbrapëm të makines, dhe kjo ka shtuar më shumë dyshimet që mund këtë pasur një person të tretë. E kuptoj, profesor, nga jo që ju keni parë, nga jo që keni mësuar, 28 gjoja në gjithër vëndjarje, mund të ndetojnë pak dinamikën e ngjarjes, pra si ka qënë dinamika kësa ngjarje? Atere, dinamika kësa ngjarje ka qënë humbje e vëmëndjes nga ana e policisë për shkak një ndeshje futbolli që zhvilloi në atë kohë, në atë orë. Personat sigurisht janë mbajtur në vëzhgim, është zgjedhur dhe aksi rrugor ku do të kryej sulmi, një aksi cili përkon edhe me një nga lagjet problematike, ku është shumë e lehtë dhe ka shumë degëzime rrugësh për të humbur gjurmët. I kanë vajtur ansor makinës në kraun e majtë të shoferit dhe kanë filluar të hapin zjarë. Dhe ky zjarë ka vazhduar për sa kohë makina ka ndaluar dhe është përplasur fillimisht me një motor, me çiftin ku ka humbur jetën e ndjera, dhe pastaj me një mur të një shtëpie. Dhe nga i moment makina ka vazhduar rrugën. Tani të gjitha këto janë filmuar. Kini parasysh. Janë të gjitha në kamera. Që aty ka shumë biznese. Okay. Janë shumë biznese të cilat e kanë filmuar në sekuenca të caktuara dhe në distanca të caktuara, në kënde të caktuara, kanë filmuar ngjarjen. E kuptoj, por nga dëshmit, profesor, nga dëshmit që janë dhënë, gjithpo nga informacionin që ju keni, ka të dhëna të vlefshme personat që janë shoqëruar? Nuk jam dëni, kjo i përket... Oke, ju përgjë të thash, mos kishit informacion nga që thatë që janë shumë kanë të dyshuar. Po, është një kuadë të një sekreti hetimor, nuk është qudi kjo qështje punditësh mund të kaloj edhe pranë strukturës posaçme SPAK-ut, për shkak se dyshohet që janë vepra penale në kuadër të organizatave kriminali. E kuptoj, po profesor, të një Shkodra vion betet një zonë e nxet me grupet kriminale që përballen, po deri ku mund shkoj kjo përplasje në Shkodrë, profesor? Deri në qëfar niveli mund shkoj përplasje, akmarje, zinxhiri vrasjeve?